2020 është përcaktuar nga të gjithë specialistët e ekonomisë si shumë i vështirë. Fajtor ka qenë COVID-19. Në një intervistë të zgjeruar për Adrianet, audituesi ligjor Doranina Galliu ndalet te problematikat kryesore me të cilat përballen në përditshmërinë e tyre qytetarët dursak. Atëherë jemi në fundi. Si duket situata në raport me vitet e tjera dhe a kemi shpresë të marrë frymën në ekonomi? Situata krahasuar me vitet e tjera dihet që është keq. Unë shoh edhe një gjë që këto ditët e fundit kanë ardhur disa kontrole nga organet tatimore, të cilët nuk e di pse vinë e kontrollojnë dursin, kur dihet që rezultatet në durrës do të ishin negative. Mendoj që realizimi faktik duhet të jetë tek niveli 70%, duke parë firmat të cilat unë auditoj, disa kanë rënë deri në 50% të ardhurave. Më shumë të prekur janë kompanitë që kanë qenë të lidhur me portin detar, sidomos ato me lëvizjen e pasagjerëve. Dihet që pasagjerët janë shumë pak, duke rënë në aktiviteti portual, ka rënë dhe një pjesë të gjithë kompanive që janë të lidhur me të. Ne e dim që aktiviteti portual ka efekt multiplikator në ekonominë kombëtare. Për çdo një euro të ardhur në port duke hyrë në brendësi të vendit, ajo rritet. Fortuna e ditëve të fundit tregoi më së miri se çfarë niveli ishte qyteti i Durrësit, dhe ato pak investime që janë bërë dolën për mendimin tim jashtë përdorimit. Pra kemi një përdorim jo efektivitet të ardhurave buxhetore që mezi mblidhen në bashkinë e Durrësit në aktivitete dytësore. Ishte mirë ideja e shëtitorës Buzdetit, por si planifikuesi, si ndërtuesit treguan më së miri atë që nuk e njihnin detin e këtij qyteti. Gjithashtu fortuna për mua është një shenjë mirë edhe për ata që mendojnë që portin e Durrësit duhet ta bëjmë port jatesh, se nëse bëhet port jatesh, ky qytet do ketë një zhvillim super të madh në disa fusha. Së pari, do ketë zyra të mëdha juridike, do ketë një gjykat administrative shumë të madhe, e cila do merret vetëm me përplasjet e jateve që do bëjnë në akuarium si pasojë e fortunalëve. Fortunalet në Durrës nuk janë të rastishëm, janë 3-4 herë në vit. Ne kemi parë që janë përplasur tani të mëdha. Prandaj them, dikush do të hapi sy të mirë kur mendon për zhvillimin e këtij qyteti. Viti 2021 do jetë më i mirë se viti 2020. Kjo dhe si pasojë e punës që do të bëjë gjithë secili për të çuar të ardhurat në shtëpi. Do të vazhdoj procesi i rindërtimit, nga i cili bashkia Durrës, gjithmonë po flasim për bashkinë Durrës, të ardhurat do të ketë pakta, po dhe detyrimet anale të tatimit Durrës, të ardhurat do të ketë pakta, sepse, si që kemi thënë dhe herën tjetër, shumica e punimeve që po bëhen për rindërtimin bëhen nga kompani të cilat nuk janë me rezidencë në Durrës. Gjithsila shkakton edhe një paksim të fuqisë punëtore. Do me thënë, nëse do kishe kërkesë për fuqi punëtore, ajo kërkesë është shumë e pak. Si specialisti fushës, jush, si e shikoni zgjidhjen, çfarë duhet bërë ndryshe, të paktën në Durrës? Unë kam thënë që në kryet herës që ministria duhet kishe ndihmuar këtë qytet në të gjitha fushën. Mund gjindeshin zgjidhje të ndryshme brenda licitacionit, sepse ne nuk mund të ndërhyjmë në ato politike ekonomike si që janë bërja tendere për rindërtimin, por mund të gjindeshin zgjidhje që këto tendera le të bëheshin rajonal, sepse vetë pandemia këtë tregoj. Jo më kotë tani, Gjermania, pasi do plotësoj nevojat e veta me vaksinën, do t'i japi komunitetit europian. Kështu duhet mendojë edhe ky qytet. Mbarot i herhalet e veta, me punëtorët e vet, të krijoheshin të ardhurat, dhe pasaj le të vishin dhe firma nga rrethet. Sepse mundësia që të punoshin gjithë firmat e ndërtimit në Durrës është e madhe. Unë nuk di asnjë firmë ndërtimi në Durrës të ketë marrë një objekt për ndërtim. Shof shkollat që po mbarojnë, firmat janë nga rrethet të tjera. Është një problem shumë i madh, duket i vogël, por shumë i madh, sepse edhe presioni që han qyteti nga organet e kontrollit është shumë i madh. Unë sapo ju thash në fillim që nga hetimi tatimor po kontrollojnë kompani të cilat kanë rënë dukshëm dhe edhe pse dihet aktiviteti i tyre pse ka rënë, vinë e kontrollohen që të lejnë të dyshosh ndonjëherë që këto kontrole o janë rutinë dhe duhen bërë ose mund të jenë të qëllimshëm, për të cilët nuk kam se kam një informacion të plotë. Në fund të këtij viti, çfarë notë meriton Bashkia Durrësit për vetë menaxhimin e situatës? Bashkia Durrësit ka bërë një punë shumë të mirë. Megjithatë, për punën e mirë flasë suksesit e saj, unë do ndalesha në disa pika që mua nuk kam pëlqyer dhe tregojnë që bashkisë i mungon forca menaxhuese. Problemi
ishte shpërblimi që u dha qytetarëve. Shpërblimi që u dha qytetarëve për mua tregon një çorganizim shumë të madh. Dhe është turp me thënë që ne nuk arritëm dot të krijoshim database të dhënash për secilin pallat dhe sa detyrime i ka shteti për dhënë secilës familje dhe nuk ishte nevojë që njerëzit zgaravitishin, trishin rrall, të bëshin skena të papëlqyeshme kur gjithçka është e zgjidhshme. Jemi në kohën e internetit. E para, e dyta. Un kam dhe rastin konkret. I me motor nuk merr dot nga tërmeti sepse akoma pallati nuk është hipotekë dhe për bashkinë ajo paguan taksën edhe të bashkisë, edhe të ujit. Si ka mundësi që kjo banore e këtij qyteti që paguan taksa kashi bashkisë, nuk i njeh bashkia dokumentin që kjo ka shpinë sepse se ka një hipotekë ose sepse kontrata nuk është e plotë sipas rregullave. Kishte mundësi që kishte mundësi, por ne vuajmë, ne do vazhdojmë të vuajmë nga disa gjëra që i themi dhe asnjëherë nuk marrin zhvillim. Bashkia Durrësit duhet kishte një sektor të veçantë, një drejtori të veçantë për rindërtimin. Sepse nuk e di me çfarë marr bashkia gjithë viti. Problemi më i madh i bashkisë do të jenë rindërtimi dhe pandemia. Pandemia pak, sepse është shëndetësor dhe varet nga më shumë nga shërbimi shëndetësor dhe spitali, por për tërmetin duhet të ishte bërë më shumë. Fakti që bashkia Durrës del shumë pak në televizion, një gjë e mirë për mua, që nuk mburret si bashkitë e tjera që lanë namin, thjesht çfarë po bëjnë. Por rezultatet janë shumë pakta. O që janë shkaluar nga qeveria, o Ministria e Rindërtimit nuk e ndihmon ai sa duhet, ose vetë bashkia është e fjetur dhe nuk ngre zërin për të kërkuar të drejtat e saj që ja ka dhënë ligj. Mos është problem fakti që ne nuk kemi një kryetar bashkie të zgjedhur? Unë nuk mendoj që kryetari i zgjedhur do bëte ndonjë çudi në krahasim me atë që është kryetare. Unë mendoj stafin, unë nuk di kush është stafi që merret me rindërtimin e Durrës, sepse nëse ne do të kishim njerëzit të cilët janë, ne do të kishim më shumë llogari. Unë nuk e di, për të paktën unë që shqetësohem, nuk e di kush merret me rindërtimin e Durrës, sepse me vërtetë problemi tërmeti ishte problem i fjetur, kishim 40 vjet që Shqipëria ishte tërmete të këtij lloji, por duheshin ngritur strukturat, dhe këtu është gabimi jonë. Ne do të grishim strukturë të posaçme, e cila do merë vetëm me këtë. Në bashkinë e Durrësit duket merë me gjitha, mos me thëmë pasaj që me asgjë. Po përsa i përket buxheteve që janë miratuar, që këta i përgjishëm, që këta i bashkisë, si me ndoni, ku duhet të ishte von theksi? Theksi për mua, Durrësi ka një, kishe një shansë, nuk e di se kam lexuar buxhetin vitit 2021, por gjatë vitit 2020, Qeveria Shqiptare ka marrë një vendim të rëndësishme, sidomos për një qytetet bregdetare që kanë porte, të cilat mund të vjelin ca të ardhura nga sipërfaqet që ata kanë zënë. Unë, piku nga muaj, do të jenë qershori vitit 2020, i kam çuar një letër info bashkisë, ku i thosha, keni marrë masat, zbatoni këtë vendim qeverie, sepse me një llogaritje të afërt, ne vetëm nga sipërfaqja e autoritetit portual Durrësit, mund të marrim 10 milion lekë të reja. 10 milion lekë të reja, e cila do jetë vit pas viti, nuk është pak për një bashki si Durrësi. Durrësi theksin me mundësit që ka, aty do t'i qote, ke rindërtimi, por më tepër, me që kam parë në këto 5 vitet e fundit, shumica e buxheteve bashkiake janë më tepër për administratën, 60% janë për administratën, sepse ne shohim bashkia dhe shumica nuk e dinë që aty janë dhe kopshtet të çerdhet, janë dhe shumë subjekte, sporti, teatri, palati kulturës, janë shumë subjekte që nuk kryojnë të ardhur, janë vetëm shpenzus, dhe i ngelet shumë pak për të shpenzuar, për të kryuar kushte qytetarëve të saj. Në së fundi, sa guximshme është të hapësh një biznes në Durrës? Në Durrës, dëshira për të hapur biznese ka qenë e madhe. Her pasere vinë firmat huaja, por shumica vin nga dëshira e atyre që udhëheqin, të cilët kanë pak njohuri se çfarë biznesi do të bëjnë. E rëndësishme që duhet kuptuar është që nuk është se nuk ka mundësi Durrësi për të hapur biznese të reja. Durrësi i mungojnë akoma shumë agjensi të cilat do jenë ndërlidhëse me pjesën e Ballkanit. Duhet shfrytëzuar porti Durrësit maksimum
dhe këtu duhet të kishin rezidencat shumica agjensive të transportit të Ballkanit. Sepse për disa linja detare, malli nëse vjen në Durrës shkon më shpejt edhe në Sofje, shkon shpejt edhe në Beograd, shkon më shpejt edhe në Bukuresht, mund shkoj edhe deri në Moskë. Ne kemi fatin që jemi në fillimin e një korridori të madh, të cilit nuk e shfrytëzojmë. Kemi vite që gënjejmë veten, e fillojmë me korridorin 8, kthehemi ke korridori 10, kthehemi ke rruga Arbrit, pastaj themi do bëjmë një port të madh në Vlorë, pastaj themi jo të madh në Vlorë, por ta bëjmë Durrës dhe portin e Durrësit ta bëjmë port jatesh. Ne vazhdojmë mos kemi një politikë afatgjatë. Unë mund t'ju them një gjë, që ka bashkia Durrësit një program afatgjat 2015-2030, nuk e di kryetara e re bashkisë Edina, po nuk e di që ekziston një gjë e tillë, por në atë material nuk ekziston asnjë faqe që porti i Durrësit do kthehet në port jatesh. Pra, brenda 5 vjetësh ne ndrojmë mendje. Dhe ndrimi i mendjes është me pasoja të mëdha në fushën ekonomike. Të ndrosh portin e Durrësit, ta bësh port jatesh, është një çmenduri. Sepse porti i Durrësit kushton shumë. Kushton shumë e më shumë se sa mendohet hidhen në të. Dhe për rajonin, thellësia e portit Durrësit, thellësia e kanalit është më se nevojshme. Ne nuk presim këtu të vinë kroqera 300 metra, 400 metra, por ne presim ato kroqera të cilat vizitojnë Adriatikun. Dhe i kemi pritur. Ne mund të presim edhe nga Arkesa, të cilat mund të shërbejnë Kosovës. Ne mund të jemi një pikë shumë më mirë lidhëse me portin e Valetës, të cilin nuk po e shfrytëzojmë. Porti i Valetës, porti nga portet më të mëdha që është ndërtuar, në cilin shkarkojnë gjithë anijet kontener që vijnë nga Kina, nga Hong Kongu, nga Katër Dragojt, dhe ne mund të marrim nga Argesa për gjithë Europën për t'i dërguar. Në marrjen e vendimeve ne vonohemi, dhe sa ne vonohemi, por dhe tjerë ecin përpara. Neve thamë ta heqim portin e Durrësit, ta çojmë atje ku është, dhe unë nuk di ti të bërë një studim pse duhet shkoj porti i Durrësit atje. Çfarë humbim dhe çfarë fitojmë? Që humbim, humbim shumë. Që fitojmë, fitojmë shumë pak. Sepse ne themi atje ku e fillova, Fortunalin i këtyre ditëve na holli dhe atë që duhet ndaronte, që duhet ndaruante qytetin, në radhë Redoni. Rënia e Redonit është një shenjë keqe, se ishte mbrojtësi qytetit i detit e tjera. Unë mendoj që duhet ishte, si çdo punë duhet bërë mirë. Duhet bërë një punë një herë mirë. Qyteti tani po mbyllet, po mbyllet në kuptimin që gjithë rrugët u ngushtuan, trotuaret u zgjeruan, trotuaret po ti shohësh janë gjithë të krisur, nëse pije pak ves, ata bëhen të rëshqitshëm. Unë nuk e di se kush firmosi për ndryshimin e këtij qyteti. Në kohën e Zogut, se është për ta thënë, kur qyteti kishte 6 vetura, i kishte rrugët për të kaluar 6 makina njëherë. Tani që qyteti është zmalluar, që qyteti ka mira makina, rrugët janë bërë për të kaluar 2 makina. Nuk e di kush e ka menduar holle gjatë këtë, kush i ka prishur qetësinë qytetarëve të Durrësit, sepse për mendimin tim kjo është një prishje qetësie. Durrësi nga pallati i sportit deri në Curia nuk ka asnjë parkim të madh publik që të parkohen makina, dhe me këto ngushtime që bën edhe autobuzët turistik me zi lëvizje me shkuën zonë arkeologjike të qytetit. Do shta këto janë e shkon ndryshimesh, dhe në kon ndryshimesh priten gjitha. Ne nuk duhet mërzitemi për i gjë. Unë pata fatin këto dy ditë tjetoj mes shumë trish, tri në profesion, i gëzuar për ajë sa dishin, u përpoqa ti rrisha entuziasmin, sepse i thashtë dhe ne në moshën tuaj këta kemi qenë, shu e kemi filluar, nuk kemi ardhur nga qellin, të gjitha këto që kemi arritur, i kemi arritur duke punu dhe duke studiu. Qyteti ka nevoj për ju, ka shumë nevoj për ju. Tani, diku politikat ekonomike përplasen dhe neve nuk kemi debat ekonomik. Pse e them këtë? Shumë mirë që bëhet rruga 30.000 lekë. Po para dy netësh kam parë një emision që i detyrova të ta ndroj sepse nuk më pëlqejnë gënjeshtra.
Kam shoqëruar një ekip ekonomistësh belg dhe më pyetën sa janë të ardhurat për familje, si janë familjet shqiptare, shpenzimet. Ndonjëherë ti nuk e se njohim të plot realitetin, ne njohim realitetin shtëpi, punë, punë, shtëpi, dhe me bisedat e shokëve që jemi të një profesioni, të një moshe, por ne nuk e dim si jeton këneta, ne nuk e dim se çfarë duan ata, nuk e dim varfrinë e tyre, ata jetojnë për mua në disa kushte jo të mira, edhe si pasojë e ardhjes vetë, sepse aty mungojnë rrugët, kanalet, ka disa pjesë janë sistemuar etj. Etj. Megjithatë, për të shpëtuar pyetjes, i thashë disa të vërteta, tek ne 70% hajmë bukë, të ardhët e shqiptarëve, 70% hajmë bukë. 30% është për të vesh dhe 30% për bërë qef. Njëre nga ta që ishi tha ju shqiptarët ta më shumë shpenzoni, se sa arktoni, i thashë në hajmë dhe vishemi. Ate pjesën e qefit, rallë bëjmë. Do me thënë, të ardhurat janë shumë të pakta, bugjetet e familjare janë shumë të varfë. Duhet me çdo kush, çdo qeveri, edhe kjo që është, edhe ajo që mund të vi, duhet të bëjnë se zbën nivelin mesatar të jetesë. Me vërtet, ka filluar një propagandë, po ikin, po ikin, po ikin. Shqipërisë ka fillu të ikin që nga dy korriku i 90-ës njerëzit. Ikin me dy korrik, tri ishin ata. Ikin dhe me në mars 91-shit, ikin dhe 94-ën, ikin dhe 97-ën, ikin dhe 99-ën. Ikin, ikin sepse nuk ofron të ardhura për të qëndruar. Por këtu, ata që ikën, kanë sjell miliarda, të cilat, çfarë u bën? U bën vetëm tulla lallaç. Me gjitha ato para, nuk u krijuar një kompani e cila mund të bëte çuditëra në Shqipëri. Tani, po tregoj një histori, ndodhu këtu e 20 vjetë përpara, shoqëroi zëndës komandantit e grupit 28, italian, a i kishte diçka, ishte arbresh, edhe kishte dëgjuar që ne kemi qytet prej guri. Bëj fjalë për Gjirokastër. I thashun, pse, çfarë të shtymë? Më kanë thënë, tha, që dhe ato mbulesa, tjegu dhe ata janë prej guri. Gri, thashun, gri. E mora dhe nëzo, e qova kjo i sjesi, i durë, si të sipër, dhe thashë, po tjetë për gri, gri është dhe qyteti im. Hipëm ati dhe mërë të durë, si nga sipër është gri. Nga depozitat e ujit, a ju habit, gjithë të depozitat, tha, po e tha, gjithë të depozitat, po ne nuk jemi të mëndshëm. Sigur depozita, tubat, niple, tiple, fuqia punëtore të mblidhe, bendoj se do ishte ardhur dy usjelsat të tjera. Nja këshu i hargjojmë leket e. Gëzuarem vitin tjetër më mbarë, shpresojmë po.